Përshëndetje nderuar teleshikues dhe mirë se erdhët në emisionin Parotlla. Një ndër vetitë të gjitha vendeve në zhvillim, ku përfshihet edhe Kosova, është ndërtimtaria masive dhe për të thënë më shkurt, një katastrofë urbane. Këtë e shohim të gjitha vendet në zhvillim, të gjitha vendet e bllokut ish-lindor dhe të gjitha vendet ku popullsia rritet në mënyrë të frikshme. Për të folur për urbanizmin dhe jo vetëm, sot kam kënaqësinë të kem në studio një ndër arkitektët më të vjetër të Prishtinës. Edhe pse më priardhi nga Prizreni. Lulzim Nixha, mirëserdhe profesor. Mirësogjë. Po të them direkt profesor sepse je profesor. E nisa për përdora terminin katastrofë urbane sot. Nuk është vetëm Shqipëria, nuk është vetëm Kosova, nuk është Maqedonia, janë të gjitha vendet në zhvillim dhe kjo është një veti e të gjitha vendeve në zhvillim. Megjithatë, kujtesa jote urbanistike fillon para se Kosova të quhet një vend post-konflikti, post-lufte. Fillon të vitet 77, 78, 79. Është një bindje në Kosovë, që unë e kam dëgjuar shpesh me bashkëbizedusit, që në atë kohë ka pasur rregulla dhe ligje të tjera që ty nuk të kanë lejuar të bësh çfarë të duash në fushën e ndërtimtarisë dhe të arkitekturës. Po, me siguri. Katastrofë, kjo është të ndodhë Kosovës, rënjaj si ka ndodhë ma herët, edhe Shqipëris, shtetet tjera pak ma pak, por është një dukuri njajtë. Por Kosova është krejtësisht në çdo dukuri është shumë ma egër, shumë ma primitive. Edhe për të arsynë, ndoshta edhe ju e emërtuat si katastrofë. Pikërisht se, kur një vend nuk i përfi regullat, atyre, do më thonë, nuk ka shtetë, as kur së përgjigjit, për veprat e tyre, edhe derisa nuk ka përgjithësi, natyrisht është anarki total. Kjo është si hyrje për dukurinë deri më sot që i ka ndodhur Prishtinës, edhe jo vetëm Prishtinës, po Prishtina ka qenë si një mostër për kretë Kosovë. Edhe shifni se kretë Kosovë është faktikisht një qytet i vogël. Nëse e krahasojmë me qytetet e mëdha botërore. Natyrisht. Edhe kujtesa ime është po, natyrisht, unë e kom filluar prej 75 që kom marrë këtu pas studimeve që kom bërë në Sarajevë, kom ardhur punësuar në Prishtinë. Dhe mirë. Fillimisht, më thonë, kam qenë i punësuar vetëm në biro projektuese. Edhe aty e marrë vetëm me projektime. Natyrisht si një fillestar, një arkitekt i ri. Dhe pse duhet ta them këtë se vitet 70-70, kur kom marrë për e parë këtu, arkitekta shqiptar kanë qenë në gishtë. Kanë qenë krejt 6-7 arkitekte. Të gjithë të tjertë kanë qenë të komësisë sërbe ose tjera komësishë. Kështu që edhe ai moment ka qenë diqysh si një ombrellë, si një pafuqi e veprimeve tona të cilat kishim me i desht, me i shprejh në atë kohë. Pra ndaj kanë qenë shumë gjanat, më në shumë kemi qenë të kufizumë. Nëse flasim në aspektin zhvillimor të Prishtinës, pësaj. Por në atë kohë ka pas regula. Nëse mund të të ndërpres, kur kam ardhur në Kosovë, kam ardhur me të thënat e ish profesorëve të mi, të cilët kanë pasur mësim në Prishtinë në vitet 78-79, dhe që thoshin Prishtina është shumë e bukur. Dhe kur erdha u dëshpërova. Ma sqaroj si ka qenë Prishtina 78-79. A di si ka qenë se kom pas fatin që edhe unë në Tiranë të vi, apo në Shqipëri, herën e parë 90-ta. Edhe atë që kom përjetuar ka qenë për mua një dëshpërim total. Se mendimi që kem pas nëse o Shqipëria kërësisht një Baqë me lule, e famshme. Baqë me lule. Edhe me siguri se a i krasim e profesorve që ka nërë në atë kohë, ka qenë një mikëpritje fenomenale këtu, primesh. Ka qenë një mikëpritje me dhe të të lazërore, si një, se hera parë në apam një shtres, apo një shtres të profesorve intelektual që a fillu me ngrit, se dheri në atë kohë në dhe në vishën vetëm profesorët prej qytetet e tjera të ishë Jugoslavisë. Përëndaj gjuhën Shqipe në që dhe mos terminologi në rapor ka qenë ndoshta prej atjerit, më thonë që e fillum Që u thuj akulli me shprejhe profesioniste në gjuhë Shqipe.
Edhe fjalorin qen, teknik që po, juve ju duaj. Pikrisht, se ne se kemi përdorur atë. Unë vetëm po them se prej vitit prej shkollës tretë fillore na vetëm e kemi pas gjuhën shqipe dhe matematikën e kemi pas gjuhën shqipe, të gjitha lëndët tjera kemi pas serbisht. Serbisht deri në maturë, pastaj mas maturës në studime, vetëm gjuhë serbe. Gjë që kanë lënë gjuhën edhe sot. Po natyrisht. Edhe ato kanë qenë diçysh një handicap shumë i madh për ne. Sa i përket gjuhës, po gjuha ka rol shumë të madh edhe veprimtarit artistike, urbane, gjithë. Për shembull, unë e majnë mend që për Art Park, kur kom marrë në biro projektuese këtu, 76-77, Art Park e kom fillu me i shkrujt projekte Shqip. Gjitha projekte në shkrujt, gjuhës e bëkrat. Edhe atyre kom pas mjaft. A vujte nga pak, po, si, këtë rrisi që sotë? Se a fillu në mundru, bëtë kuptimet, sulmet, shpallin armike, gjithë gjë. Pas që edhe familja ti, se une, kur kom lidë bamën e kom pasë në burë, kështë që i kom projetu ato gjana. Edhe kështë që, po prapë se prapë nëse këthejmë në urbanizm të asaj kohës, natyrisht se ka shumica në nostalgji për asaj kohës, pse, por atërë është ndërtu shumë ma pak, një ndërtu objektet në, që atoj në gishta, por pa të fillu pastaj vitet 70-78 me fillu në planifikimi urban i qytetit, në lagjet të reja, kretësisht. Filoj si planifikimi parë, filoj Ulpiana, që ishte me standarde, natyrisht ndërtimi jo i cilësis lartë, por në atë kohë mjafti lartë. Pastaj filoj Dardania, Dardania si një qytet në veti, që atëherë u projektu diku për 12.000 banorë, ka qenë një konkurs, pa të fitu një biro projektuese për Zagrebit, dhe ka qenë me dërtet një risie madhe për Kosovë. Edhe pastaj e fillum në planifikimin e kodrës dillit e kështu më radhë. Kështu që ka qenë një regull edhe çdo gjallë ditë se si kush mundet me u marrë me çfarë lloj të punë. Nuk ka muj çdo kush më marrë me gjëshka. Ndërtimi ka qenë i kontrolum, atërë ka qenë ndërmarrë albaneseve, ku une komponua aty prej vitit 79 deri në dikun 85. Kam qenë udhëz teknik, ku ka qenë një ndërtim, ku mbrenda një viti në ndërdoshin bi 1.000 banesa, në atë ku. Kurse 2.000 banesa i projektojshë, po mdoj që i menagjojshë. Pra ndaj ka qenë krejtësisht një regu, ka qenë që të gjohë kontrolume, kem pas shumë ndërmarje, por natyrsh shumë pak të Kosovës, por gjitha ndërmarje të ndërtimore të asaj kohë kanë qenë të angazhume. Edhe pse ndërtimi i banimit ka qenë jo profitabil në atë kohë. Se shumë ma profitabil për shkakun që ka qenë një gigant Rami Sadiku me 7000 punëtor, ata janë marrë më tepër me objekte energjetike, objekte industriale ku ka qenë përfitimi shumë më i madh. Objektet e banimit ka qenë të qysh dytësore sa i përket firma ndërtimore. Megjithatë që bëheshin në bazë të kërkesës së punëtorëve të banorëve. Natyrisht. Çdo gjë ka qenë e kontrolluar, natyrisht ndërtimi ka filluar objekt pas objekti, apo rrugë pas rrugë, apo lagje pas lagje, por filloi një ndërtim. Dhe u ndërtu gati 10.000-12.000 banesë në atë kohë, deri në fund të viteve 80. Pastaj çdo gjë stagnoi me fillimin e masave të dhunshme. Masa në dhunshme edhe pse masat e dhunshme natyrisht filluan gradualisht prej vitit prej demonstratorëve të para prej 80-ish deri viteve 80-90 ka qenë një ekspansion shumë i madh. Pastaj u ndërtu edhe termocentrali Kosova B, që kështë ka qenë një gjigant, jo vetëm për Kosovën, por shumë ma gjërë. Unë aty kom pasë fatin që kom qenë projektant i të gjitha objekteve për cilëse në atë kohë. Kështë që, natërështë, unë e të punë e këna pasë marë Universiteti i Prishtinës, më thonë, në bashkëpunim, më thonë që sot një gjahë tjilë mungon për universitetin, se ka qenë bashkëpunimi... Vendose anë punë kapaciteteve intelektuale të universitetit? Si në gjithdo lami, jo vetëm universitet. Po pikrisht kjo. Por atërë ka qenë një bashkëpunim shumë i ngushtë mes ekonomisë dhe fakultetit. Dhe gjitha projektet kapitale, faktikisht, u orientoshin nga shkencë, në më thonë nga fakultetit. Gjë që sot nuk ekziston. Edhe atërë ka qenë një përfitim i dyanshëm. Fakultetet kishin një buxhet të ardhura shumë të mira, por edhe ekonomia i bëjke punt shumë ma të mira, nivele shumë më të lartë edhe ishin prej njerëzve tonë. Plus edhe studentët i kuadroheshin direkt në punë praktike. Gjithë, shumica studentëve kanë qenë të gjithë të angazhuar në ato projekte. Kështu që ka qenë një periudhë tash më thon nostalgjik. Sa ajo prapë. Nuk po flasim për çështje nostalgjie, po flasim për rend dhe rregulla. Sa i përket urbanizmit,
kanë qenë dy ente urbanistike, në Prishtinë po flas, ka qenë ente urbanistik që u merke me planifikimin urban të për kretë Kosovën, edhe ka qenë ente urbanistik i komunës së Prishtinës. Mm-hmm. Po ka qenë një ndryshim krahasim me sot që është organizume se drejtorati i urbanizmit është marë, në më thonë, me punë profesionale, edhe vetë janë marë me projektimet urbane, por atëherë s'kem pas plane rregulluese sikur tash të quhet, por atëherë kanë qenë plane detale urbane, që kanë qenë shumë më nivel më të lartë, për arsye se janë punuar lagje për lagje, apo pjesë, janë punuar dhe plane detale, dhe më thonë ku është formu edhe kompozicioni i lagjes, lartësit, distancat, arkitekturës, dhe që. Prandaj, po i them, ka pas një regull, askur s'ka mujtë me marë leje, edhe nësi si shtetë atërë të qeveri, si ndërmarë e baneseve, asë një objekt së kemi mujtë me fillu pa e marë një leje, në total. Pasi që u merke leje, nuk mujtë kemë urshu objekti pa e pas një pranim teknik, që u formëke një komision kryesisht i pavarë për ekspertëve të nivellit më të lartë që ka pas në atë kohë, Prishtina, Kosova, e kështu më radhë, edhe basi që u kryket gjitha të procedura, atërë filleke të ekspertohet një objekti tjil. Profesor, një pytje që... Edhe nësa gjitha sot i harrumët. Exakt, kjo është pytja ime. Si ka mundësi që gjitha këto harrohen? Si ka mundësi që gjitha këto lihen anësh, duke harruar në të vërtet edhe interesin primar, interesin e qytetarit të këti vëndit? Në atë noshin, pas luftës, gjitho gja filloj të shkatrohet, mirë, të shkatrohet në thojtës, se kërkeskat kanë qenë të mba. Kam përshtypje që filloj të ndërtohet në mënyrë të egër? Po, pikrisht, pse ka qenë ndërtimi egër? Për arsysë se planifikimet që janë ba, plani gjeneral urbanistik i Prishtinës të cilën e ka artu indjeri kolegu Recep Luci, vitet, ka fillu diku vitet 83 dhe ka përvëndu diku 87. Në më thonë, nuk ka mujtë asë me artë një jetë për arsysë të, në më thonë, që ndryshimet që ndodhen politike në Kosovë. Dhe ai planifikim urban ka qenë i planifikum vetëm për 120.000 banor. Ono ai ka qenë maksimumi i numrit banorë në atë ku. Dhe jo kurse, për 500.000 banorë sa që është sot? Që ka ndodhe në atë nëllë? Në atë nëllë që ndodhe një ekspanzion. Një dyndje e Kosovë madhe... Këtë Kosovë e Prishtinë? Pikrisht. Edhe dyndje aqë e madhe, sa faktikisht gjitha ato planifikime, dherit të atërshme, randuj. Nuk kishim lagje të reja, nuk kishim apsira të reja. Nuk mund është me edhe në dikujt leje kur s'ke një planifikim. Nuk din ka duhet më zhvillu qyteti. Edhe kështu që mbetëm erdhëm në një pat pozicion. Projektet e vjetra nuk mund të shfrytëzon, se nuk kishim lirë, projektet reja s'kish. Po bile me shfrytëzu atë që ke prof edhe me zhvillu projektin e vjetër në bas kërkesave të reja. Po mendoj logikisht. Jo vetëm ajo, por edhe ligjet që kanë qenë të vjetrat, se kur gjithni u thosh, jam i thirrë se s'kemi ligje. Nuk ka vakum të ligjeve. Vetëm varet se deri kur do mi ndërprej një ligj, edhe me vazhdu me një ligj të ri. Mm-hmm. Prandaj ligjet dhe normat kanë ekzistuar gjithmonë. Po askush s'i ka përfill. Ndoshta po thamë, në atë kohë erdhen personat në vende vullhece që nuk i nifshin këto gjëra. Që mirë është ende dita ditë sot vazhdon. Nuk kemi na njerëz profesionistë në vendet e caktuar. Po, në një bisedë që e patëm para se me hyrë në emision, më thej që në të gjitha drejtoritë urbane nuk ka arkitekt dhe inxhinier, por ka ekonomist apo jurist. Kjo fillimisht është respektu, por pas viteve 2007, 2008, 2010 deri më sot ajo më nuk respektohet. Askush. Se shëhtisi mangësi këtë. Po mangësi shumë. Po mendoj, do më dhënë që një ekonomist apo një jurist mund të jetë një menager shumë i mirë. Po ndëgjomri, po menager mund të jesh, por janë disa profesione që nuk mjafton vetëm që menager, duhesh edhe me një of profesion. Duhesh me qenë kreativ. Nuk mundesh me qenë menager i diçkave kurse njef, natyrën e punës. Edhe pikërisht, nuk janë, do më thonë, në perëndim. Mhm. E qytetet të mëdha, kur ata gjdo njene e ka një urbanist. Për shumë për lidhe me këte, kemi qenë vizit në Stockholm. Mm-hmm. Stockholm është një qytet për 6.000 banorë, nuk është kush e di çfarë. Po e ka 22 komuna. Edhe ne ishim të një koqer të kryetari i komunës madhe, në më thonë që i menaxhe këtë gjitha komunat. Edhe e patëm takimin me drejtorin e urbanizmit.
kryetari i komunës, aty për herë të parë u njoftu me drejtorin e urbanizmit. Nuk u njofshi, fare. S'ka arsye pse të njihen, se secili bën punën e vet. Pikërisht. Ajo është mendësi suedeze, nuk aplikohet në vendet e tjera. Po, na nëse dojmë shku përpara, ne duhet të shohim ato çka kanë arritur të tjerë. Nuk mund të stagnojmë gjithmonë, edhe nuk kthejmë mbas. Se na nuk po shkojmë përpara, por po kthejmë mbas. Na çdo gjë po shkatërrojmë. Profesor, prej 2003 deri në 2007 ju keni qenë drejtori i drejtorisë urbanizmit në komunën e Prishtinës. Ka qenë më njëherë mbas luftës, më njëherë mbas zgjedhjeve të para lokale, kanë funksionuar gjërat ndryshe. Si e more Prishtinën 2003-shin? Po, më ju tregu drejtën, ose kom pas ndërmend më e marr, po ma imponu. Ta dhan me zor. Ma dhan me zor, por edhe ajo dëshira me arrit diçka me bë. Për këtë vend, edhe ma imponuan faktikisht. Edhe une u mora vesh me ta që mbrenda një viti, me shku, me i dhonë kahje Prishtinës, me zhbloku planifikimi, dhe pas të ajo në ta vazhdojnë tjertë. A jam brita? Po, jo që se arrita për një vit. Po për një vit, mu desht me u ambientu në komunë, prej rrethit të cilën ishte total i degradum, asë nuk dike kush qka bën, intriga të mdha, interesa të mdha, kështu që ato se prita unë. Se prita se s'kom qenë asë i rjedha, asë në përparti politika, asë nuk kom di se qka. Kërë kom po që më në tartë ku vendit aty... Një leje e ndërtimi kushton në shtrejnë, profesor? Po s'ka pas leje, pikrishe. Unë asë një leje nuk u kom përshu deri së shkry planifikim. Edhe presionet ma të mdha, kërsnimet ma të mdha i kom pas pikrishe aty. Edhe unë e kuptoj ndërtimet pa leje kur s'ke pas se ka qenë një ligj të cilën gjithë e kanë harru, ligji që ka vazhdu, asë një familje nuk mund t'ja ndalon një ndërtim të një banimi, së është strehimi. Kështu që ligji ka egzistu për banimi individual. Gjdo kush ka bo kërkes për një shtëpi, deri në 450 metra, aja ka marr leje nëse ka tokën e vetë. Parapërsisht, a është e planifikuar, a nuk është e planifikuar. I kemi formuar ne kushtet. Po mi gjithë ka pas rregulla dhe për atë ndërtim, nuk ka mujt me ja afru kështis të hunda. Natyrisht, se duhet mu ditë se sa është distanca mes fqive, duhet me pas një marveshje me fqivën, e kështë të mëra. Por, ka qenë presion i madhë për ndërtimet larta. Ndërtimet e larta, ndërtimet fitin prus, faktikisht, vetëm për përfitime. Edhe aty fillojnë ndërtimet e para ilegale, faktikisht, vend dhe pa vend. Në më thonë, aty lëgje që ka pas një planifikim për ndërtimin individual, aty fillojnë me dalë objektet të lojnësh. Edhe askush s'ka mujt me ndërprejet. Po, qa bënit ju? Si se ndërprisnit? S'mund t'i bënit pa di? Po, kush me i bo pa di? Drejtoria urbanistikës? Po, urbanistika nuk o marrë me inspekcion. Pikrisht që se na i kemi pas të ndame, në më thonë, inspekcioni është marrë me ndërtimet. Drejtoria urbanizmit është marrë vetëm me planifikim. Na nuk kemë pas qasje... Inspektorët që ka bënë? Inspektorët e drejtoratit për inspekcion, ata kanë bërë që kanë njështë. Po, ata kanë qenë presion prej politikës, prej ndykimeve të ndryshme, prej intereseve të ndryshme. Më thonë, edhe askush se kësë ka mujtë me ndalet, asë që kanë deshtë me ndalet. Aty kanë qenë gjitha partitë për të involvume. Se gjithë, për shamë ka ullhes LDK-a, por aty kanë ndërtu të gjitha partitë tjera. Partit, edhe pse unë nuk ju thamë ato parti që jenë, ato e në parti interesësh, edhe sot, mirështë. Edhe kështu që... Interesi i bëmbash të gjitha kajet, profesor. Mirë, nuk ka pun... Këtë kajme atë loj problemi, kur është në pytje pare. Unë e di që nuk ka pun pa interes. Se faktikisht edhe zhvillimi i një vendi është interes. Sigurisht. Por nëse është interesi, betëmi imi, edhe gjithë gjamë e shkatru për rreth, a i nuk ka interes, a i është korupcion. A i është krim. Pa. Edhe unë e pranova disi. 6 mujë mu ka desht me u ambientu, edhe pas taj vendosëm me e ba një strategi se si të të bojmë një planifikim të shpejt. Atere nuk kishte asë ligjë për planifikim, njërështë nivel qëndror, edhe e mërtojmë një plan strategik, në më thonë strategik që vetëm me dha një strategi zhvillimit Prishtinës, duke u bazu në planifikim dhe të asaj kohës, edhe si pas numri banorve që i morën për gjitha këty në institucioneve ndërkomtare, numri në banorve që kanë ba ato ullumtime për numrin që li usitë kënë atë kohët, në adullë dikur rrëth 350.000 dhe 500.000 banorë. Edhe fillon për planifikimi. Por ne nuk kishim kapacitetet si drejtori.
edhe hapim një tender për bashkëpunim me firma që kanë një eksperiencë të madhe në planifikim. Por dëshirojmë me ngrit nivelin. Prandaj e hapëm një tender ndërkombëtar. Aty involvuam dy institute për planifikim, që mirën vetëm me planifikim urban, edhe një biro projektuese që mirët me projektimin urban. Kështu që këto tre institucione faktikisht erdhën dhe u bashkangjitën me grupin tonë që i kishim në komunë. Edhe filluam një punë të përbashkët. Sa kohë gjatë kjo punë? Kjo punë zgjati 3 muaj. Domethënë, pas 3 muajsh e patët një plan strategjik. Po, pikërisht. Ajo që ka ndodhur ka qenë një punë rekord. Ato kemi punuar shtunën, dillën, pa orë, pa orë, kemi pas bashkëmtor të jashtëm jashtë komunës, edhe formuam një grup por të gjithë entuziast që të bëjmë diçka për këtë Prishtinë. Edhe arritëm, e planifikimin. Natyrisht, tre javë punojshim të ndamë, një javë vishin gjermanët, në gjitha këto institucionet vishin bashkë, edhe e vazhdojshim një javë, mas një javë u shpërndashim dhe zokush i kryke dhe tyrat e vetë. E bam prezentimin e parë, mas 4-5 muaj, kur u përfundu çdo gjë. E rapor ka qenë një prezentim i drejt për drejt online në RTK, prezentimi i planit strategjik Prishtinës, në Grand Hotel, ku kanë qenë mbi 500 vetë prezentu. Edhe ka qenë, në më thonë, i dham një kohë, i dham një shpresë të eventi. Ja fillun diskutimet e para publike, vishin me mija njerëz, interesoshin, edhe pse shumica nuk e dishin që ka pëndohë, po prapë se prapë ishte një shpresë. Kim pas diskutime publike me gjitha shtresat e nivellit të ndryshme, edhe të ekonomisë, edhe të inxhinerëve të ndryshme, edhe të banimit, edhe të komunikacionit, edhe arritëm një nivel dhe natyrisht ajo ishte faza e parë e planifikimit. Ende pa përfundu ato, ndërkohë u miratu ligji i planifikimit. Ata e mërtu ndryshe zhvillimi urban i Prishtinës, po strategjia këto që e bëm na faktikisht ishte një ajta gjë. Ishte një ajta gjë, ndoshta me disa modifikime ka mujtë me arrit nivel të tjilë. Po këtë plan në e shfrytëzum si bazë për fillimin e planeve reguluse dhe lagjeve. Edhe fillum me 5 lagjet e para të Prishtinës, ku i bëm kombinimet në qytet më brenda, me 2 lagje, edhe 3 lagje me periferit Prishtinës, që sa ma part të japim mundësi zhvillimit dhe të fjafillojmë me dhanë leje ndërtimi. Pikrisht, edhe këto 5 lagjet e para kena punu me gati 80% me firma në tjashtme, ndërkomtare. Natyrisht i nëvëllu edhe vendore. Sigurisht. Edhe pikrisht edhe i bëm 4-5 mostra të planeve regulluese për me pasit cila ka ma shumë sukses, efekt shmëri edhe që me mujtë mandej planet tjera që vinë me u bazu në ato që kanë me efekt shmëri matë madhe. Planet e para u diskutun, shkum në përlagje, u miratun. Edhe faktik është fillon lejet e para të ipën për këto 5 lagje. Planet masasaj i bëm edhe 7 tjera. Këtë në afatë mrena 2 vjetë e 3 vjetë. Edhe mbrim këdikur në 12 plane regulluse dheri sa une isha në komunë. Dërën 2007. Pa. Por që ka ndodhë mas 2007-ës? Kur ti dhe dorejqen? Kur unë edhe është dorejqen, për arsysë se marë nuk, se gjdo gja fillun para zgjedhjet, fillun presionet të ndryshme, intereset të ndryshme, edhe ma nuk kisha unë interes ma me vazhdu një pun të tilë, se asë një përfitim ma nuk kisha, kahja u murë për Prishtinë, edhe asë nuk më ka shku në mend që tash mundë gjdo gja prapë mu devalvu. Se tu mendu se gjdo gja është në regull. Por që ka ndodhë, që ka ndodhë? Ligji për planifikim e para shef, në gjithdo plan regulus, kur miratohet, diskutohet, a i vlenë për 5 vite. Mas 5 viteve, jo që anullohet, por vetëm rishqyrtohet, dhe në momente aty që nësë nëj plan regulus nuk ka pas mundësi të zhvillohet, të parashikoj diçka, atërë mund të plëcohet ose të ndryshohet. Por që ka ndodhë? Vjen qeveria re, komunale, 2007, në fund 2007, që ka ndodhin, basë mdjedhet e para, basë 1 muje, 2 muje, 3 muje, fillojnë të ndrojnë planet. Unë që menë. Edhe më thrasin diso delegatë kuvendit dhe thojnë, zotin i gjithë dhëtë, si është e mundë në mundëru planet? Thashtë, në ndrojnë planet. Po atin qëfar arsvetimi po japin? Thashtë, qëfar? Po japin arsvetim se na kemi planifikur rrugë shumë të gjëre, edhe gjelbrimin shumë të madhë. Edhe po i ndrojnë. Nuk më rezulton kështu në realitet sot. Po, une po flasë për planet që i kemi ratu 2005-2006. Kjo vlenë për matin një, vlenë për këtë lagje këtu ku jemi,
që është një katrahur që çdo gjë u shkatru. Edhe se ti nuk e kam të qartë si mund të shkatrohet një lagje dhe askush mos të përgjigjet. Askush mos të përgjigjet. Se faktikisht thimi rregullave të planit rregullativ faktikisht janë ligje. Se plani rregullativ është ligj urban. Njeriu kur e thën një ligj, duhet të përgjigjet. Kush është i akuzuar i yt? Po çdo gjë. Përfshirjen e ligjeve urbane dhe për këtë situatë. Po çdo gjë ka, çdo gjë është katruar kur ka Isa Mustafa. Pse po, e cek bash Isa Mustafën dhe jo për shembull Ismet Beqirin, apo Ismet Beqiri nuk ka qenë dikon tjetër. Ismet Beqiri ka qenë kryetar derisa i kemi bërë këto plane. Dhe ai ka qenë një përkras shumë i madh për gjitha këto planifikime. Edhe Ismet Beqiri është ndru. Edhe derisa ka qenë Ismet Beqiri, vetëm t'ju them buxheti kur kemi filluar 2003. Në buxheti komunës sikur mos kap në përshive për diku parafërsisht 2 milion. Sot sa është buxheti? Edhe dini pse, vetëm për shkak se planifikimin e kemi bërë na deri në 2007. Se i dhamë kohë Prishtinës. Atëherë kemi shumë me dhënë leje. I bëmë tarifat. Tarifat kanë qenë mjaft lartë, por tarifat kanë qenë të larta për arsye se asnjë infrastruktur nuk e ka Prishtina. Si mund të ndërtohet kjo Prishtinë pa një tarifë të ndërtimit? Si mund t'ja bën ti një rrugë, një kanalizim, një ujë, një trotuar, një çerdhe? Asnjë sens mundesh me ndërtu. Sot paguin për leje ndërtimi dhe ato parë zihet ku shkojnë. Do të thonë nuk shkojnë fare në atë lagje. Nuk shkojnë fare për ata investitor që e paguin atë leje ndërtimi. Do të thonë është një katrahur, askush kërkujt si e përgjigj. Edhe kjo ka filluar me pse e ceke bash Isa Mustafën, se po, thash të mujt me ceke edhe kryetarët e tjerë. Po nuk ndëgjom, mas Isa Mustafës të gjithë njajt kanë vazhdu. Se e kanë po atë. Edhe këtë tash se është, shpatem, kryetari i sotit, njajtë të njërë është ka e banë. Se me këto asfaltime që e në bohë, me këto trotuare, i kanë ndru këtë konceptin e lagjë. Unë i thash, Dardania ka qenë një mostër urbane se si duhet mu projektu një lagjën të banimi. Pse janë formu rrugët për kamësor. Edhe janë qujtë rruga banesore. Sot me këtë koncept, këta kanë bo katrahur me ujë, me rrugë, me sen. Në më thonë, më gjë e parë që është duhet më këshyrë, është rritë numri banorën në Dardani, po, pa. Sa makina e, a kemë parking për gjithë? Nuk kemi. Vendës, hera, mas parë e duhet më e bo më ushtu numri i parkingëve. Jo më i bo rrugë, më i ngushtu, më i bo një kashë, se asë një zgjede s'kanë bo. Edhe ma e kanë kompliku punë. Pa, pa. Është, duhet i bjesh vërdal e vërdal, sidomos në trafik. Po, nuk po puna e vërdal, po është puna, bo në shtigjet bicikleta. Po gjitha rrugët banesore, vetëm ti kështë ndalë aty ku është para pa për kamësor, kështë mjaftu për bicikliste. Na bojmë shtigje, ekstra. Bojmë, ingushtojmë trotuaret, që dy karroca me fëmijë nuk mund të kalojnë. Njëra duhet me dalë ose në bari, ose në rrugë. Dok. Profesor, e quajte një të merë lagjen mate. Ajo është një lagje re që është krijuar së fundmi me një rrugë të re, rruga B, rruga C, po pikërisht rruga B pse ka ardhur në këtë gjendje? Se rruga B faktikisht na kur e kemi planifikuar ka qenë me përfshime me projektin e matit 1. Po. Planifikimi i matit 1 ka qenë një trase shumë e gjerë edhe me një brez shumë të gjerë të gjelbrimit. Ku ai gjelbrim ka shumë të mushurzuar edhe për parkingje, edhe për lojë, edhe për çdo gjë. Po çka ndodh? E ndrojmë projektin pikërisht me atë motiv që thash, janë rrugë shumë të gjana, për interesat kujt, në atë kohë ka qenë Ismet Beqiri, kë Isa Mustafa, në atë kohë, edhe i japin objektin aty me njërë taj rreth i poshtë, 2-3 metra prej rrugës. Po e ka qenë një katastrofë, kur e këm pa. Që edhe sot e kësaj ditë e krijon problem. Edhe faktikisht, me atë, gjitha e lagje që ka qenë me 10.000 banor, një arterje kryesore të qytetit, na e kemi bloku. Edhe askush s'përgjigjet për atë. Si është e mundur mendove? Edhe kush është përgjegjës? Ma thuaj ti se ti je personi i urbanizmit. Jo, po unë jam i personi. Unë jam thjesht një vëzhguese. Po me shkatru është shumë lehtë. Po me ndërtu diçka është shumë vështirë. Edhe unë s'po muj me kuptu si kanë mujt çdo gjë me shkatru. Se vetvetiut kur e ka pru një drejtor të urbanizmit mas me një inxhinier të ujësisë kanalizimit, që ai fare nuk ka pas njohuri për urbanizëm. Pas asaj vandej vazhdojnë krejtë gjithë, kanë qenë një arkitekte,
e cila ka pas presionet të mdha dhe s'ka mujtë me dëru, ma ne e fillojnë me jurista, edhe ditë sot është me jurist, drejtori urbanizm. Edhe Prishtina është një monster për kretë Kosovën, edhe kur të shofin gjitha komunët që Prishtina ka jurist, gjitha komunët tjera kërësore vazhdojnë me jurista. Pse jurista? Pse i kanë shumë më të ofert, a i ma pak e një profesionin, arkitektat urbanisat që jenë aty në drejtori. Janë më të dëgjushëm. Po, pikërisht kjo. Edhe nuk e urbanizmi është devalvuar në tërsi. Si çdo lami, por unë po flas për urbanizëm. Urbanizmi sot, për shkak të kanë prunë asnjë gjendje që i bëjnë disa plane rregullative që s'kan lidhje me planifikim. Këtë planifikimin e kanë bërë vetëm në numra, në shifra. Urbanizmi nuk është planifikim, nuk janë shifra, nuk janë numra, por është krejtësisht një vizion. Urbanizmi sot në botë është një art. Ktu askush nuk e për fillat punë, mund të çdo kush më bë një teknik vjen aty i bën disa vija dhe thotë e kemi plan rregullativ. Që është një mirim të cili ka mundu kthy bumerang. Edhe pikërisht kjo është pse jemi në këtë katastrofë urban. Dhe askush nuk përgjigjet, askush më nuk shkruan. Kur kam qenë drejtor, unë s'ka pas medium që s'ka shkruaj për urbanizëm. Sot a shkruan dikush? Ja, ju thira unë në emision. Rastësisht. Jo, nuk është rastësisht, ishte e menduar me kohë, po nuk të gjeja. Më ishte zhdukur gjykundi. Profesor, e shoh që je i mlefosur dhe po ajo që mlefosur jam edhe unë. Besam, po a sheh dritë shpresë? Po të gjem, ekzistenca njëriut duhet jetë shpresë. Edhe gjithmonë ka shpresë. Por duhet të përcjellim, të përfillim rregullat kur gjë tjetër. Po mirë, sot në këtë moment, në këtë zallamahi, ta themi kështu popullorçe, në këtë zallamahi urbanistike që jemi, ku mungojnë kanalizimet, mungojnë linjat e rrymës, i kemi akoma me shtylla në përrrugë. Shkjo të kablat, vetëm këto sisteme kablovike, mjaftan, është një katrau. Na atëherë, 2003-2004, që më në thëjshë, do t'i hekim të gjitha. Na atë ko. Dhe vazhdojnë edhe sot të jenë përrugë. 2003, sot jemi 2021. Sot jemi 2021. Exakt. Si e shefti zgjidhjen? Ku e shef zgjidhjen? Po zgjidhjet shpejt nuk ka. Me siguri nuk ka zgjidhje. Po mirë, në tetor kemi zgjidhje të reja. Të shpresojmë që të jetë një person në vizion. As nuk po shifet se si mund të ndryshon ky mentalitet. Mentaliteti duhet të ndryshon vetëm me rregulla. Na nuk i kemi ende rregullat. Për shembull, po flasim për profesionist, arkitektët. Arkitektët nuk kanë licencë, si në Shqipëri për shembull, që kanë licencë. Se këtu dikujt si ka konvenuar, arkitektët janë me licencë. Ju për shembull e keni me ligj caktuar me çdo objekt që ndërtohet, duhet të jetë tabela dhe shifet se kush është autor, kush është projektant, kush është asnjë objekt nuk e shif një gjatë të tillë. E shef vetëm një firmë, mbas firmë kush është nuk dihet asgjë. Sot edhe planet rregullative që bëhen prej komunës, nuk ke asnjë emër, nuk din se kush ka punuar. Domethënë kretje no name. Domethënë kretëm shefën. Pse? Pse bëhet kjo? Pikërisht për atë se domethënë të mos delsh në shesh që janë të punuar njerëz që s'janë adekuat për këtë punë. Je i bindur për këtë? 100%. Kjo është vetmja gjë që çdo gjë mshefët. Çdo gjë është enigmatike. Sot i përdorin studentat apo arkitektat bachelor që ata nuk kanë drejtë më marrë projektime. 90% ata projektojnë, nuk kanë asni dokument që ai ka të drejtë më marrë me projektim. Dhe kush është detyra që ta krijoj agjensin licencuset? Ministria Planifikimit. Arkitektëve. Ministria Planifikimit. Po kemi kërku, ata e mundu me e bastarduate. Kanë desht me e bo si një kompani në veti, me e bo me 2-3 vetë mashtrus, edhe... Cilët, si për shembull, ma sqaro. Po për shembull, ata fillun me qitën publik që në Kosovë kur s'ka pas licencim, që është një grënjeshtër. Se na përpara nuk ke mujt më marrë me arkitekturë nëse se ke pas një projekt shtetënor, atë rrë qëtë projekt shtetënor, jashtë studime. Edhe ajë projekt shtetënor, atyrës që është në nivel të një licence. Njësë si licenca e mjekut, e juristit, e noterit, e gjitha dhe tjera. Erdhen persona që asë nuk kanë njohuri se që ka ndonë atë ku. Edhe faktikisht i mashtruan disa ndërkombëtarë, edhe ju thanë se në përmjet USAID-i, se në Kosovë nuk ka licencë. Këtu ka pas licenca për gjitha profesionet, për arkitekt, ndërtimtar, elektromakinist, për gjitha. Edhe faktikisht na u dushim me dalë, na me kësi licenca,
me një përvojë me 10-10 vitesh, me dalë në provim të një student që me nxjerr ka dhënë provimin. Të studenti ju? Të studenti im. Nuk është ai problem, po është problemi se është bastardu krejt profesionin. Edhe na natyrisht kundërshtojmë. Po mirë, profesor, jam dakord ti, domethënë që ka qenë ofenduese për ju personalisht, që ju të jepni provim për licencë para nuk një personi. Nuk e personale. Para një personi që nuk e meritonte atë. Megjithatë, si përpjekje për ta ngritur një institucion licencues, nuk ka qenë përpjekje e keqe, negative, po mendoj unë. Jo, na atë kemi tentuar tankon si asociacion RTV. Okay. Na tankon kemi kërku. Po këta, arrestacion se kanë përfil fare. Kjo është problemi. Pastaj kur e morën disa matrapas asociacionin, atëherë u munduan me këtë, e shkatruan asociacionin, e bën krejtësisht si firmë private prej disa vetëve, 3-4 vetëve, edhe u munduan krejtësisht me çdo gjë me imponu. Natyrisht se ajo nuk kalon. Edhe prej asaj kohë ka mbetë pezull. Edhe kjo situatë sigurisht dikujt po i konvenon. Po jo Kosovës, jo vendit. Se me licencim çdo kush ka një përgjegjësi. Se licenca nuk është e përhershme. Licencën, nëse dikush e kundërshton, edhe mund ta heqësh. Mm-hmm. Sot një atë gjë unë e kum pas marrë vitin 90 në Shqipëri, mm-hmm. pas që kom vepru atje. Edhe licenca ka qenë me afat caktum. Një atë gjë e kena pas edhe në ish Jugoslavi. Çdo gjë është kontrollu. Nuk ke mujtë mu marrë me projekte serioze. Është caktuar niveli se kush, si pas përvojës, se kush me qka mund të mu marrë. Këtu gjithë kush çdo gjë merë. Sot gjithë kush projekton çdo gjë. Këtu kanë projektuar spitale njerëz se spitalet që e niveli më i lartë i projektimit, për shkak teknologjisë, për shkak të rregulla që janë shumë të ashpra, kanë projektu arkitekt që s'kanë pas, s'kanë asnjë shkencë, s'kanë diplomë, as kurqë. Njërisht. Profesor, meqense, po të them profesor, sepse e profesor në fakultetin e arkitekturës, në AB, jo të shtetës, pasi që moshën ka kalu, që kemi kolegë. Çfarë mendon për brezin e ri? Brezin e ri të cilin po e diplomojmë. Po ndëgjo, cili është vizioni, cila është shëmbulltyra që ata marrin dhe ku do shkojnë në të ardhmen? Arkitekt është nuk është thënë që kam qenë një arkitekt i mirë nëse e kryen në fakultet. Se arkitektura është prapë një që duhet të ketë dikush edhe një prirje të vetën. Edhe shumica studiojnë arkitekturën, por shumica dhe studiojnë vetëm për me marrë një titull, e jo për të bërë arkitekt. Mirisht. Vetëm për një diplomë, po më thua. Ta kemi në gjithë diplomë, në gjithë punë. Po, unë e shoh prej studentëve të mi që shumica janë pikërisht vetëm kanë marrë për një diplomë. Ka asi që janë shumë entuziast, ka shumë të mirë, por janë shumë numër shumë i vogël. E tash me siguri në gjitha fakultetet sot njëjtë edukuri, pasi që ka qenë njëjtë edukuri edhe kur kemi punu në fakultetin publik. Por arkitektura është problem që vetëm që të caktohen rregullat. Ne nuk kemi ende norma, nuk kemi as ligje. Këtu nuk dihet se me çfarë norma punohet, me çfarë standarde punohet. Këto duhen me qenë alfa omega. Nuk mundet që të kush me gjithçka më marrë. Nuk është që unë dikujt dëshiroj me ja kufizu, jo larg asaj. Por nëse dikush ka një përvojë, ose të kanë bërë mjaft përvojë, le të vlerësohen ato punimet. Se shumë lehtë është më vlerësu. Por duhet me qenë një komision profesionist për me vlerësu çdo punë. Se vetëm me këto projekte që kanë punuar shumica, edhe të rinë atje, por nëse ka vlerë, duhet me ia dhënë mundësinë që ta vazhdojnë atë punë. Por ata që kanë gabu, ata që kanë bërë dështime, e dështimet në arkitekturë janë katastrofike, se kushtojnë shumë shtrenjtë. Kom dëgju për shkak të një hoteli që ka dështuar total që ka kushtuar mbi 20 milion, dikon rrethin e Prizrenit. Edhe ka dështuar për shkak të arkitekturës. Edhe sot janë në gjyqë arkitekti. Po këto gjëra nuk kanë guxuar më ardh. Se na edhe investitorët nuk i kemi të arsimum. Shkon e angazhon çdo ken. Edhe kthyr me kursy edhe në arkitekturë. Jashtë në perëndim askush nuk kursen në projektim fazën projektues. Sa ai faza projektuese është gjithmonë pjesa më e lirë e investimit. Kurse pjesa më e shtrehtë që kushton shumë është faza e ndërtimit. Edhe nëse ju dështoni në fazën e projektimit, atëherë dështimet shumë fish kanë me qenë në fazën e ndërtimit. Edhe kanë me kushtuar shumë më shtrej, por askush nuk është ka e percepton një gjatë të tjilë. Prandaj, këtu është një treg pa treg. Dhe perceptojnë kur ju dhe mbi gjepi, profesor, se vetëm atëre vendisohen njërzit. Unë po kuptoj, po
po duket edhe shumica investimet janë edhe parat pa dhimbje, kështu që çdo gjë është ka shkon pa kurfar kontroll. Ne nuk është para pa dhimbje kur një familje investon gjithë kursimet e jetës në një banesë e cila është funksionale. S'po flas për ato familje. S'po flas për ato punë, po flas për këta që ndërtojnë, ndërtues, me siguri ka aty dash përlarë parash. Prandaj janë është një konglomerat edhe në fund, gjithmonë ai fundit e hën. Gjithmonë ai është i dëshkuar ai që e blen i banesë. Po ai që e blen banesë, edhe ai duhet pak të jetë pak më sigurt, mund ta konsulton një ekspert, a mundet me e ble atë shtëpi, a i mungon diçka. Jo vetëm me shku me e ble, çka shumica e blen ende pa fillu ndërtim. Mes atyre jam edhe unë. Po, por... me keq, po atyre, sigurisht e ke një... Po tam një eksperiencë shumë të mirë, apo? Nuk po hym të përvojat e mija, sepse kemi diskutuar edhe kemi mbetur pa tekst. Po kjo është çështje tjetër. Po vetë kjo është eksperjenca juaj, është eksperjenca 99% të gjithë kosovarëve. Kjo është problem. Edhe askush nuk don më mbush më. Mirë, gjërat janë ndryshuar mjaft në kohët fundit. Kuptimin e cilësisë së ndërtimit edhe të arkitekturës. Megjithatë, këtë desha të them, këtu desha të mbetem. Do të thënë, nëse krahasojmë ndërtimet e egra të viteve 90, më thej që ka qenë në Shqipëri. Deri 99. Pre 90-s deri 99, një 9 vjeçar shumë të rëndësishëm zhvillimor në Shqipëri dhe e ke parë. Bazën prapë Prishtinë kom pas për shkak fakultetit, që kemi marrë sinë. Desha të bëja krahasimin, domethënë, një vend pas ndryshimeve politike siç ishte Shqipëria 90-99 dhe një vend si Kosova, më njërë mbas luftës, ndryshimet prapse prap janë të dukshme. Më të egra kanë që ndërtimet në Shqipëri, më pa kualitet, më pa planifikim, një urbanistik totalisht jo ekzistuese, ndërtimet do më thënë që ishin të frikshme. Krasimisht me Kosovën, prap ka pasur një far rendi, duham, zduham. Po, dhe si... Nëse bëjmë krasime me dy bëndeve. Shumë mirë për shkak Shqipëris, po vitet 90-ta, kur fillon ndërtimet, aty ka mungu çdo gjë në Shqipëri. Ka mungu edhe eksperiencë e ndërtimit. Jo, eksperiencë e ndërtimit nuk ka munguar, se ka pasur edhe atje ente banesore, ndërmarje ndërtimi, arkitekt shumë mirë. Arkitekt shumë të mirë, po ka qenë grup shumë i vogël. Kanë qenë vetëm në institut që kanë punu. Se i njofë se gjithë, shumicën i kam shok të ngushtë. Edhe ata kanë pas një nivel, por kushtet i kanë pas katastrofik. S'kam pas qasje në materialit të reja, s'kam pas qasje në format të reja të projektimit, të ndërtimit, edhe asë nuk jenë leju, faktikisht. Edhe kjo ka qenë një pasoj e fillimit të aty në ndërtimit katastrofike. Aty për shemë... Që ja pa më shërën tani me tërmetin. Po, pikërisht, por... Se di, objektet e para, se unë vetë edhe kom jetu në asë i banese, për shemë u bëshin dhomat pas një dritare, asë një izolim akustik nuk ka pas. Ska pasur izolim dhjetër. Termal, profesor, në më izolim akustik. Po, prap, izolimi termal, qak ma tepër duhet në Tiranë se këtu. Se izolimi termik është ma tepër për më mprojt objekti nga të nxehtit, se sa nga ftoftit. Këtu kanë ekzistu gjitha ato standarde. Pikërisht, aty ka qenë ndallimi. Edhe pse këtu të shkatërrohet çdo gjë, kur na këtu veç e kemi pas një kontinuitet, na e kemi pas një standard të ndërtimit. Edhe këtu, kjo për mua më shumë po më them që un kurs më ka shkuar në mendje që këtu çdo gjë ka mu devalvu mas në atë mosh. Ato që kanë përjetuar Shqipëri thashë në Tiranë, Kosovë, kurs mund të mendoj, po ja që ndodhi. Ndoshta jo në atë far shkallë, por po mirë, Kosova është pak më e vogël. Tirana e ka krejtësisht një hapësirë tjetër. Tirana ka pas një përparësi, se ka pas bulevardet, ka pas edhe pse çdo gjë mas ndërtesave të bulevardeve ka qenë një katrahur, domethënë krejt një kamuflazh, si krejt sistemi që ka qenë kamuflazh. Propagandë e bukur. Profesor, unë të falenderoj shumë që ndave kohë të isha me ne. E shoh që je zëmër plasur. Shpresoj që... Po, zëmër plasur, a dini pse jam. Pse kom qenë pjesë e planifikimit. Exact. Edhe shpeshherë po pyes vetëm, që ka më duhet me i hup 4 vite. Por jo, prapë. Unë jam prapë, kisha me shku. Je krenar për ato 4 vite cilat të punu fort. Me dërtet, unë shumë gjana kom hup në ato 4 vite. Kam shkatru me firme, familje, shumë gjana. Po, prapë se prapë jam krenar, po ajo që s'mu muj me kuptu pse i shkatrun brenda natës. Pse? Qka arritën? Asë që s'kan arritë? Sepse romakët thonë që parja nuk ka erë, profesor. Po nuk ka punë parë, shtu. Kanë mujt me pitu qdo kënd tjetër, po jo me shkatru një qytet. Jo me shkatru. Kjo është e pa falshme.
Për atë edhe shumë më dhe. Për atë arsye jam i më dhe fusë. Të shpresoj që do vish sërish në emision edhe të kesh ndonjë projekt për ta shpëtuar Prishtinën në të ardhmen? Duan shumë projekte, nuk ka vetëm një. Një ide të mirë fillestare. Ma mirë është këtu të fillohet të punohet me trit, të bëhen ekipet të kvalitetit, edhe pse arkitektët e mirëfillt nuk shkojnë në komunë, nuk shkojnë për atë pagë. Këtu duhet të ndrohet sistemi. Sistemi është që duhet të qënë dur komuna për planifikimeve të vetanake. Nisoj si ministri që unë jem kundër, ata edhe me nda bugjetet dhe vetë me marë investimet. Ministria, për shumë dhe infrastrukturët, i ndonë paret për rrugë edhe vetë ndërton. Jo, as kushën botë se banat. Ajo është korupcion. Da jep një kompanije që mërët me atë punë. Ministrit duhet të kenë partnershipat, firmat e ndryshme, ku kryjnë obligime edhe kanë obligime ndaj investimeve të një qeveria apo të një kuvendi komunal. Kuvendi komunal, sot i kam bi 600 punësum, pse? Unë atëherë kam thënë, kuvendi komunal i Prishtinës mjaftojnë 200 punësum, por jo ata 400 me i qitë në rrugë, jo, por në formohë firmat e ndryshme që kanë një kryjë dhe tyrat nivelin shumë atë lartë profesional, ku mund të merë ekspert që mujnë mu pagu ma mirë, atëherë edhe ngritit kualiteti. Vetëmi shpëtim është. Është mendësi shumë perëndimore kjo, profesor. Shpresoj që të biles dikush të të ketë dëgjuar dhe ta zbatoj. Po, shpresoj, po. Mbeto me shpresë. Këto e kom tonë edhe viteve kur kom qenë komunë. Po, si duket, gjithë të gjë parë. Mbetemi me shpresë gjithsesi. Ndërruar teleshikuesi, ju falenderoj dhe juve që qëndruat me ne. Shpresoj të mos ju kemi lodhur me çështjet e urbanistikës, por është një çështje që na dhëm të gjithëve. Unë ju falenderoj që qëndruat me ne, bashkë ju lutem takim sërish javën e ardhshme, sërish në valët e radio televizionit të Kosovës. Deri atëherë, miropafshim.